Ligji i fleqar dhe dhuna në shkolla është e patolerueshme, prandaj mësuesja e matematikës Ojla Pirani nuk mund të kthehet më në radhët e arsimit. Ky është vendimi që pritet të zbarë zyrtarisht Ministria e Arsimit dhe Sportit brenda këtyre ditëve. Lajmi është konfirmuar nga burime zyrtare të Ministrisë së Arsimit. Ndonse më herët, Komisioni i Disiplinës në Drejtorinë Arsimore në Shkodër ka propozuar rikthim në punë të mësueses Ojla Pirani. Kjo gjë pritet të hidhet poshtë nga Ministria e Linjës. Gjatë mbledhjes me përfaqësues të arsimit në Malizinë e Madhe, por edhe specialist nga Tirana, Komisioni i Disiplinës ka kërkuar që ndaj mësueses të merret vetëm masa e parë lajmërimit për largim nga puna nëse konstatohen shkelje të mëtejshme. Kërkesën komisioni ka bazuar në aftësinë e mësuesit të matematikës, por edhe kërkesës nga Këshilli i Prindërve dhe Vetëzënësit për rikthimin e saj në punë. Propozimi në fjalë i kaloi Ministrisë së Arsimit dhe kjo e fundit vendos për fatin e mësueses Ojla Pirani. Ndërkohë Ministria e Arsimit ka larguar përfundimisht nga detyra Vlash Linadin, drejtorin e zyrës arsimore të Malësisë së Madhe dhe ka komanduar në vend të tij Festor Volaj. Ky i fundit ka qenë mësues në shkollën e Tamarës. Ish drejtori Linadi u pezullua për faturat e papaguara të energjisë. Tashmë Ministria e Arsimit, pasi ka studiuar rastin në fjalë, ka vendosur përfundimisht kryerjen e komandimit të drejtorit të ri të zyrës arsimore.